Përshëndetje të gjithëve. Kush jam unë? Po sigurisht libri më I rëndësishëm në botë. Po, unë jam Biblia. Sigurisht që keni dëgjuar për mua. Edhe nëse jo, po ju them se unë mbaj brenda meje thesare të jashtëzakonshme. Unë mund të tregoj se si u krijua toka, qielli, dielli, oqeanet, yjet, galaktikat, mund t'ju flas për kafshët e për njeriu e parë, sigurisht. Adami dhe më pas gruan e tij, Eva. Çfarë koshi ishin ato. E dini, nëse Adami dhe Eva nuk do të kishin mëkatuar, unë base nuk do të ekzistoja, sepse ata e njinin dhe flisnin me Perëndin nga afër dhe kështu njeriu nuk do të kishte nevojë të shkruante mendimet e Zotit për të. Kam kaq shumë gjëra brenda meje, sa nuk di nga t'ja filloj. Po, sot në fakt, unë duhet t'ju tregoj historinë më të rëndësishme që mbaj. A e dini cila është? Oh, dëgjova se po fliste Bibla. Oh, mua më pëlqen shumë Bibla. Po ku shkoj? Jam këtu, këtu jam. Oh, Samir, shiko, doja të thoja se mendoj që ngjarja më e rëndësishme që ti ke është krijimi. Do me thënë krijimi i tokës, i qiellit edhe çdo gjëje tjetër. Në fakt, kjo është e rëndësishme sepse çdo gjë këtu filloi. Por nuk është më e rëndësishme. Ashtu? E po them se duhet të jetë historia e Abrahamit dhe Isakut. Edhe kjo është një nga historitë e rëndësishme sepse Zoti bëri një beslidhje me Abrahamin, por nuk është ajo më e rëndësishme. E po duhet të jetë historia e Mojsiut, i cili nxori Izraelin, popullin e Zotit nga Egjypti. Me çpo sho, ti më lexon shpesh mua. Po pra, po ja që po ngatrohem tani. Atëherë po të ndihmoj pak. Bëhet fjalë për një person shumë të rëndësishëm. Ai është personi më i famshëm në gjithë njerëzimin. Oh, më duket se e gjeta. Apo e gjeta. Dhe ne për këtë jemi mbledhur sot këtu, që të festojmë. Është Krishtlindja. E thot vetë fjala, Krishtlindje. Do me thënë, lindja e Krishtit Jezus, shpëtimtarit ton. Të lumt, shumë mirë. Ma dje, ti më ke thënë, se Jezusi do të lindte në Nazaret. Ashtu është. A i lindi si që shkruar në fletet e mija. Po, atje një ëngjël i u shfaq Maris, nënës e Jezusit dhe i tha. Mari, ti do të lindësh një djalë. A i do t'jeti madh dhe do të quhet biri i Zotit Perëndi. Dhe mbretëria e ti nuk do të mbaroj kurrë. Oh, sa më pëlqen kjo histori. Ti do t'i vësh emrin Jezus, sepse ai do të shpëtoj popullin e ti nga mëkatet e tyre. Kjo është e mrekullueshme. Kam lexuar gjithashtu se Jezusi lindi në Grazhd. Ashtu është. Grazhdi është vendi ku rrin kafshët, ëh? Po pra, po si ka mundësi kjo? Zoti i qiellit edhe i tokës të vinë në një vend të tillë. Ka mundësi, sepse Zoti kaq shumë i deshi njerëzit, sa erdhi vetë për t'i shpëtuar. T'i shpëtonte? Nuk e kuptoj. Nga se t'i shpëtonte? Dhe pse pikërisht në Grazhd? Be! Po kë? Be! Pse po bërteti? Nuk po bërtas, po blegëri. Be! Po, me. Mirë pra, pse blegërin duke bërtitur? Po ja, kam humbur. Me, kam humbur rrugën. Dua të shkoj në shtëpi. Po nuk di. Me. Mos ke ikur gjë pa leje, hm? Po, pak a shumë. Me. Po pse pas ke shtëpiti? Kam pra kam. Me. Po, nuk e mbaj mend rrugën tani. Me. E si është shtëpia jote? Si të ta them, është e madhe, e kuqe, ka një portë të madhe, be, dhe ka dhe kafshë të tjera atje. Po, e kuptova. Pa, eja këtu pranë.
Mos është kjo shtëpia jote? Wow, shtëpia ime, shtëpia ime! Be, be, be. Dhe mos ik më paleje, mirë? Ku e lam? A, po, te shpëtimi. Si dhe nga se do nga shpëton të zotine? Po ja, njeriu është si kjo dele që mendonte se nuk ka nevojë për bari dhe humbi. Kështu edhe njeriu ka humbur rrugën, sepse është larguar nga Zoti, por Perëndia erdhi dhe ju gjeti. Si bariu i mirë që mbledh delet e humbura, kështu edhe Jezusi erdhi që t'ju gjejë, dhe të gjithë ata që besojnë tek ai, quhen bijë të Perëndisë. Oh, Samir, kjo është e mrekullueshme. Unë i besoj Jezusit. A jam unë i shpëtuar? Sigurisht. Ja pra, pse ai lindi në grasht. Oh, jam shumë i gëzuar. Jam shumë i gëzuar dhe dua t'i këndoj Zotit një këngë. Dua ta titulloj këngën time, Ai lindi në grasht. Po, Jezusi lindi në grasht për mua, për ne të gjithë. Isha i vogël dhe dilja të lozja, derën hapur e lija dhe mami më thoshte, mos ke lindur në grasht, mos ke lindur në grasht. Historinë e Krishtlindjes në Bibël lexoj, atje pashi Jezusi lavdi nuk kërkoj. Ai lindi në grasht, ai lindi në grasht, ai lindi në grasht, ai lindi në grasht. Ai lindi në grasht si qëngjë para lajmëruan. Ai lindi në grasht që ne sot jemi shpëtuar. Ai lindi në grasht që t'jemi shpëtuar. Mbreti Jezus vetën kaq poshtë la, sa mami dhe babi zjetën vënë në han. Ai lindi në grasht, ai lindi në grasht, ai lindi në grasht. Maria, Jozefi një krevat i ndërtuan, dhe ëngjëj këngën për të filluan. Ai lindi në grasht, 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 si qëngjë para lajmëruan. Ai lindi në grasht që ne sot jemi shpëtuar. Ai lindi në grasht që t'jemi shpëtuar. Ai lindi në grasht, jo në palat, ai lindi në grasht, as në spital, ai lindi në grasht, për mua dhe ty, ai lindi në grasht, që t'na bëj të lind. Kur të hapni portën, kujtoni se si dyert e parajsës janë hapur për ty. Ai lindi në grasht, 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 si qëngjë para lajmëruan. Ai lindi në grasht që ne sot jemi shpëtuar. Ai lindi në grasht që t'jemi shpëtuar. Ai lindi në grasht që t'jemi shpëtuar.